Ne kemi vetëm një vrasje rënd. Mirë, por norma është aq e qartë sa që nuk lën asnjë dilemë. Për faktin se lejon gjykimin mungesë vetëm për krimin veprat penale 3, kundër drejtësisë ndërkombëtare, krimet e luksës kundër njerëzimit dhe gjenocidit dhe vrasje rënd. Ne kemi vetëm një vrasje rënd. Nuk ka vrasje, këto nuk akuzohen për vrasje të rënd. Këto akuzohen për terrorizëm, për sulm kundër rend kushtetues dhe për pastrim të parash. Domethënë, këtu gabimi qëndron ose defekti qëndron kur është bë amandamentimi ose ndryshimi i kodit procedurës penale. Gabimisht nani 303 paragrafi 7 ju ka referu nani 104. A 104 bën fjalë për parashkrimin, cilat vepra nuk parashkruhen. Në vend që të përdor shprehen se gjykimi munges edhe pa u plotësu kushtet nga paragrafi 1, mund bëhet për këto 4 lloje të veprave penale. Nuk lën mundësi të mat gjykimi munges për terrorizëm, as për sulm kundër rendit kushtetues.